Për një përmlejt dhe zhvillimeve më të fundit, unë kam në lidhjet të drejt për drejt kolegun Gjevair Qardaku, e cili do në asjel zhvillimet, por edhe një historik të tërmeteve në Turqi, të cilat kanë qënë të shpeshta, të shëshuruar me mira viktima për gjatë viteve të fundit, e kam në këto momente kolegun Qardaku, Gjevair Gazi Antepi ka qënë epi por vetëm me tërmetit më të mëgjesit të sotëm, më atë të orës pas orës 4 të mëgjesit, apo jo? Përshëndetje dhe njësa, atë herë është një dite zezë për Turqinë, por edhe për Sirin, pas janë zhuar në uh, pamjet horror, duhet themi uh, të, të tërmetit të fuqishum, që goditi këto dy vende, pikrish ka i qenë nga zjantepi e epicendra e tërmetit të partë fuqishum me magnitud 7.8 të që ka shkatruar uh, godinat të shumëta, por gjithashtu ka, ka produar edhe një bilans të frikë shumë viktimash dhe të plagosurish, flitet të pak për në përres njëmi viktima të konfirmuar, atë bërat të didur, atë nga vetë presidenti Turk, Recep Erdoğan, i cili në njoftimin e fundit përmendi mbi 900 viktima të konfirmuara atë më tani, ndërsa në në rënoja mendojë që janë edhe mirat të tjerë, mira persona që janë zënë nga rënojat, por gjithashtu edhe nga në tjetër të gufjerit në shtetin e Siris, autoritetet atje kanë bërë të ditur bilancin më të fundit që është mbi 500 viktima, nuk e arritur një total në të dyja vendet për mbi 1400 viktima nga, nga tërmeti i fuqishëm që goditi Turqin jugore por edhe Sirin lindore duke bërë që nga atje të dalin skenat të frikshme, duhet të thënë, të pakëtën se i përket dëmëve në Godina, janë palatët të shumë të atër shembëra, flitet për bi një minë dërtesa që janë dëmtuar atje të pakëtën, por gjithashtu epi qënë draga që në Gaziantep, por gjithashtu gjatë mes ditës është shënuar edhe një tërmet tjetër i fuqishëm i magnitutës deri në 7.5 rihter, që është një magnitut mjaftë e lartë, që është me epicendër në qytetin Karaman Maras, i cili është shumë afër gaziantepit, duhet të thënë, uh, uh, si që shojmë edhe të, të, të praqitur në grafik në hartë, uh, si që shikojmë, uh, janë në mbi 10 qytete që janë prej kur të pakton nga, uh, nga përhapja sismike e të forta të shkaktuara nga tërmeti filestar që ra pikrish në orën 4 e 17 të mëngjesi duke bërë që të gjithë banorët e asaj zone si në jug të Turqisë, por edhe në lindje të Siris, të gjendeshin të pa edhe në, në një gjendje gjumi, duhet të thënë, pasi në, në ato orë, nuk besoj se ka shënë një rizuar, por gjithë cila ka, ka bërë edhe që ky bilans tjetë ka ishka ishi, ishi rëndë, pra pasi të gjithë njerëzit atje kanë qënë të pa edhe pse dje që është një, një zonë me, me lëvizje të shpeshta asizmike dhe që prodhon shpesht tërmete, duhet të përmend edhe duke u rikëthyër të këzonat më të prek prekura. Pra, qytetet më të prekura që janë uh, konkretisht Gaziantep, Karaman Maras, Hatay, Osmanie, Adim, Adiman, uh, Malatia, uh, San Ljufra, Adana, uh, Djar por edhe Kilis. Por gjithashtu ka edhe zonat të tjera, si që shojmë edhe në harë që është Alepo, uh, Tartarus, edhe, edhe, edhe uh, Djar Bakir, si që përmendëm, por gjithashtu ka tërmetit pak të në shëndjerë edhe në shtetet e tjera, duke përfëshirë këtu Izraelin, ë, ë, Libanin, por gjithashtu edhe vendet e tjera fëshin një madje, informacioni më i fundit që është konfirmuar edhe nga vetë autoritetet është ndjerë deri në, në, në Green Land, pak të nga qenë autoritetet atje që kanë theksuar se lëkundje sismike janë ndjerë deri në atë zonë. Ndërko, Gjerajer, do doja të ndishtim edhe për mes uh, fotove të pakten uh, atot minutave të para, shkatrimin e qyteteve, apo jo, të pakten ato 10 qytete, se kur se i shojme edhe në hartë, por uh, edhe të mbetur atashma edhe për mes fotove. Dhe të shohim uh, pas uh, krave, e kësa uh, kem përgatitur, ndërko edhe një historik të tërmeteve në Turqia, apo jo, nuk është e repar që Turqia për e ton një, një lëkundje të tjil, e shëshëruar për ashtu me mira viktima. në fakt, është një zonë ku plakat tektonike kanë levizje të shpesha që prëdhojnë edhe tërmetet të fuqishme dhe ja, janë këto pikërisht pamjet e shkatrimit e tërmetit shkatrues dhe pasoje që ka, ka lënë uh, uh, këtë tërmet i fuqishëm, pra janë palatet të tëra të shkatruara, palatet shumë katë që duhet thënë ku të gjitha kanë qënë të banuara nga, nga qytetarë, kanë qënë familje që jetoni në to, që ka e bënë edhe më serioze, por edhe më dramatike e pasojen e këti tërmeti ka ishtë, ka ishtë të fuqishëm me një magnitud 7.8% rihter, por gjithashtu që është pasuar edhe nga pas lëkundje që nuk mund të konsideron pas lëkundje pasi magnituta është 5, 6, ka arritur edhe dheri në 7.4, 7.5, faktën si pas autoritetetve turke, por gjithashtu edhe autoritetetve siriane që kanë konfirmuar këto, këto pas lëkundje pra shkatërimtare, pasi edhe nëse ka pas ndërtesa që kanë bedur të dëmtuara nga tërmeti filestar që ishte me një magnitut 7.8 rihter, pas lëkundja ka qënë ndoshta edhe ajo goditja fatali që ka bërë edhe në rëzimin e e, e godinës edhe e strukturës ku e, naturisht në pjesën më të madhe ka qënë edhe e, e banuar me, me, me shumë njërës, të pakëtën si pas autoritetetve turke, por gjithashtu edhe sirianet. Saj, saj përket informacioneve më të fundit e, që, që, që vinë nga, nga të pakëtën nga vendet e prekura, nga tërmetet e fuqishme, e, mund të përmendim që e, e, Paktën, uh, më paktën uh, autoritetet në shtetet bashkurat Amerikës, paktën duke marë parasyshët dëndësinë e populatës atje, por gjithashtu edhe uh, magnitudën shkatrimtare të kti tërmeti, parashikojnë që pasoja të jenë dheri në 10.000 viktima, pra që është një shifër tëpër e lartë, duke folur këtu edhe për të plagosur dheri më tani që janë konfirmuar, janë bi 5.000 që është një uh, shifër e, e jashtë zagonisht shumë e lartë, por gjithashtu është edhe një, një numër tepër i madh i personave që konsideron të zhdukur, pra persona që uh, mund të jenë në rënoja, pra mund të jenë zën nga godina, nga uh, shtresat e, e rënda të betonit, por gjithashtu uh, në këto zona, në këto qytete që janë tashmë të konfirmuar atë prekura nga tërmeti që ka uh, uh, rëzime godina, është gjithashtu edhe dëmtimet të tjera, ekipet e shpëtimit janë angazhuar në mbar, në mbar këto zona për të juar në banorve atje për të tentuar që të shpëtojnë banorët të në, të mbetur në në rënoja, ku ka një qënë të shumë të rastet pakten, ku është bërë e mundur ajo mrekulli, pra ku është larguar pjesë më madhe e, e e mbetjeve të betonit dhe janë shpëtuar mrekullisht shumë njërës paktën, përshirë edhe shumë fëmi. Si që shojmë edhe të ilustruar. Këto janë pami nga qyteti Malatias. Në fakt është momenti kur në mezdit, jo mëngjes, Uh, më gjesën e hershëm kërë karën tërmeti parë, por në mes ditë është shumë për një prej uh, bloqeve të banimit, apo jo, një palatë? Po, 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 edhe ka qënë një, një palatë uh i mbushur me, me banor, me familje të mëdhat, pak të në që jetoni në atë zonë, dhe si që shojmë edhe pasojat shkatruese dhe kanë kan gjellur të pak të në ato pigullimin e autoriteteve dhe ekipeve të shpëtimit, që tashmë të pak të mendojnë dhe shpresojnë që do tjetë një mrekulli që të nëzirën persona të gjallë nga jo ndërtes, pasi e gjitha është shembor si që shojmë dhe të ilustruar në këtë video. Dakor, ne, Gjevajer, uh, si pasat dhe informacionëve më të fundit i për uh, flasim dherin në këto omente për 1.400 viktima edhe për Turqin, Jugore, si kurse edhe për verion e Siris. Me gjithate janë shifra që do duhet përdicohen nga momenti në moment, por nëse i rikthejmë edhe një historiku të, të tërmeteve në uh, Turqi, ka patur tërmete të fort që kanë shkaktuar mira viktima, apo jo do të shohim edhe grafikisht pasyruar mëj forti a i vitit 1939 to faktikisht ka qënë i vitit 1939 me epicenter në Erzincan, pra ka qënë një qytet turk nga i cili u përbal me një tërmet me magnitud 7.9 bal, është një magnitud shumë e madhe, që naturisht i ka gjithër banorat atje në atë kohë, në atë periud të, të kohës të historisë në të rrishit banorët kanë qënë tepër të, të pa dhe bilanci është i frikë shumë dhe të thënë janë 32.000 persona që kanë humbur jetën në, në këtë tërmet të vitit 1939, por gjithashtu janë, janë lënduar mbi 100.000 të tjerë, pra që tregon edhe malsin edhe atë përmasën e madhe të tragedis që ka marrë në atë ko për të kaluar më pas në një tërmet të vitit 1999, 19 ku edhe ky është ka pas një magnitud mjaft të lartë 7.4 në epicentër uh, Koçajli, kështu quhet, uh, por kanë humbur jetën mbi 18000 persona në ko, në vitin 1999 dhe rreth 50.000 të tjerë kanë betur uh, të lënduar. Në mars të vitit 2010 ka qënë një tërmet i magnitudës 6, duhet thënë, ku numri i viktimave ka qënë fatmirësisht i vogël, ka qënë 51 viktima për të kaluar më pas edhe në tërmetin e fuqishëm të vitit 2011, -20, që ishte me një magnitud 7.2, ku numri viktimave ka qënë 138, ndërsa mëj fundit ishte e janarit të vitit 2020, të cilin e kemi raportuar, ka qënë një tërmet i magnitudës 6.7 rriter me 22 viktima dhe dëmë të shumëta edhe të plagosur të shumët në, në Turqi. Uh, ndërkohë ne do të vjojm uh, të të mbetemi të fokusuar tek këto zhvillime me Xhevair Qardakun do të rikthehemi përsëri pas pak minuta është për të përdiçuar edhe me zhvillimet të më të fundit dhe çfarë ka ndodhur për gjatë këtyre orëve si vijojnë përpjekjet për të nxjerrë nga rënojat me me mira të mbetur të bllokuar në pallatet e shëmbura